Përshëndetje shikues të nderuar nga Studio 3 e Radio Televizionit të Maqedonisë, nga ku do të mund të ndiqni drejt për drejt emisionin debativ politik Argument. Në te sonte do të diskutojmë për krizën politike në vend dhe mundësit e daljes nga ajo. Maqedonia dhe zyrtarisht është në fushatë zgjedhore për zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 5 qershorit. Në te, si pas Komisionit Shtetror Zgjedhor, garuese e vetme është VMRO-DPMNE. Tre partit politike në nshkruese të marveshjes së përgjinës, Bashkimi Demokratik për Integrim, Lidhja Social Demokrate dhe Partia Demokratike Shqiptare nuk marrin pjesë në këto zgjedhje me arsyetim të mos përmbusjes të kushteve për mbajtjen e zgjedhjeve fer dhe demokratike. Kundër mbajtjes së zgjedhjeve të parakoshme parlamentare të 5 qershorit është prononcuar edhe faktori ndërkombëtar. Rrugdalje vetme ligjore nga kriza shihet në rikthimin në funksionim të parlamentit, por edhe në këtë drejtim ka probleme të shumta. Për dilemat se a ka apo jo zgjedhje në Maqedoni, se kur dhe si duhet të mbahen ato dhe a do të përmbushen të gjitha obligimet e marrëveshjes së përgjinës, në Argument do të përgjigjen të ftuarit e mi panelist, profesorët universitar, profesor doktor Etem Aziri, profesor doktor Zemri Elezi dhe profesor doktor Isak Sherifi. Të nderuar, mirë se erdhët në Argument. Ashtu si që ceka, Maqedonia zyrtarisht është në fushatë zgjedhore për zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 5 qershorit, me vetëm një parti pjesëmarrëse në to. Profesor, çka do të thotë kjo? Kthim i Maqedonisë në monizëm apo cenim i pluralizmit demokratik? Normalisht e kove të fundit dëgjojmë vlerësime të ndryshme dhe ja, prej dje qarkullojmë edhe ideja se pjesëmarrja e VMRO-s si parti e vetme nënkupton kthim drejt monizmit. Megjithatë, për të kaluar një sistem politik prej pluralizmit në monizëm, duhet që të bëhen edhe disa punë tjera, respektivisht duhet që të përmbushen edhe disa kriteriume që para se gjithash në kuptojnë sjellin një ligji kundër pritet aktiviteti i partive tjera politike. Unë, sa jam në djeni, një ligji atil nuk është sjell. Garimi vetëm i një partije politike në zgjedhje në kupton kalimin e sistemit shumë partijak të Maqedonisë në sistem me parti bizotruese ose në sistem me parti dominante, që nuk është diçka e pa njohur për teorinë dhe praktikat e politikave gjithandej në botë, në sistemet atila, kemi pas edhe në Evropë, kemi pas edhe në Azi, për shembull Japonia një kohë të gjatë, afro 30 vjetë, ka pas një sistem partijak me parti dominante, Suedia, gjithashtu edhe Italia, por edhe India. A është kjo një kthim prapa? Normalisht se është një kthim prapa, por është gabim edhe shkencor edhe teorik të thuhet se Maqedonia shkon drejt monizmit. Para të duhet të përmbushen edhe disa parakushte tjera, ashtu si që potencovë. Profesor, me 16 maj dhe zyrtarisht filloi fushata parazgjedhore për zgjedhjet e 5 qershorit. A ekziston kjo kuti edhe te ju si profesor universitar se në Maqedoni me të vërtet po zhvillohet fushata zgjedhore apo ende jemi në pritje të një vendimi i cili do të kishte anuluar zgjedhjet për ndonjë kohë më të mirë dhe kur të përmbushen të gjitha kushtet të cilat i kërkojnë subjektet pjesëmarrëse në zgjedhjet parlamentare? Tash, tu nuk kemi të bëjmë me huti, por kjo çështje në cilën tash gjindemi mund ta japim një sqarim nga aspekti tridimensional. Në dimensionin e parë është ajo që foli profesori nderuar Etem Aziri, nga aspekti politik dhe nga aspekti parimeve të demokracisë parlamentare, nga se demokracia parlamentare kërkon zgjedhje kompetitive ose zgjedhje garruese, zgjedhje konkurruese. Në rastin konkret, ne kemi vetëm një parti politike që është një emet
që ndikon edhe në parimet e demokracisë parlamentare, thënë nuk kemi, nuk funksionon pluralizmi politik dhe kemi vetëm një parti politike. Dimensioni i ditës është dimensioni i asaj që ne nga kjo krize krijuar politike kemi një marrëveshje arritur mes katër partive politike, ma me përgjegjësinë në parlament, parti parlamentare, pozitë dhe opozitë, që kemi të bëjmë me VMRO-n, LSDM-n, BDI-n dhe PDSH-n, të cilët nën ndikimin, nën lehtësimin e faktorit ndërkombëtar u arrit një marrëveshje dhe ajo marrëveshje u periodizu, caktuan kushtet rrethanat që të mbahen zgjedhjet në prill. Ja që ajo marrëveshje nuk u plotësu gjithsesi dhe një herë u shtin zgjedhjet në kontest të asaj që të bëhet marrëveshja të plotësohet, përsëri marrëveshja nuk u realizu dhe këtu u bën edhe dimensioni i tretë, dimensioni juridiko-procedural apo juridiko-institucional, që fatkeqësisht ne tash nuk kemi vetëm krizë politike në Republikën e Maqedonisë, por kemi edhe një ngërç institucional më me relevancë rreth kësaj problematike, edhe të daljes nga kriza, edhe të mbajtjes e zgjedhjeve të parakoshme. Dhe me vetë faktin që Kuvendi i Republikës Maqedonisë solli vendimin e dytë, të parin e solli në Shkurt për 24 prill, e çbërja të vetë mrenda për mrenda, momentin e fundit, dhe tash për mbajtjen e zgjedhjeve 5 qershor u mbajtë edhe seanca e dytë e kuvendit, ku në atë u shpallën zgjedhjet nga ana e kryetarit të kuvendit Maqedonisë dhe u shpërbë parlamenti. Dhe tash shpërbërja e parlamentit është procedurë. Procedurë parlamentare, institucionale, kushtetuese, në të cilën morën pjesë dy partit më të mëdhenjë atë pozitës, LSDM-ja dhe BDI-ja, opozita Maqedone e bojkotoj, opozita Shqiptare edhe ajo nuk mori pjesë, por me një shumë i zhduhur u shpërbër parlamenti. Nga momenti i shpërbërjes parlamentit, dhe deri në ditët e sotit, ne kemi një situatë krejtësisht tjetër, nga se VMRO-ja veç më o fut në fushat parazjedhore, ka plotësuar gjitha kushtet ligjore që i kërkon Kodi Zgjedhor i Republikës së Maqedonisë, ka bërë listën e kandidimeve, ka kandiduar gjithçka, fresh ka filluar dhe më hapjen e fushatës parazgjedhore. BDI-ja nuk pranon, nuk ka lëshuar listat kandiduese, PDSH-ja jo, LSDM-ja jo, edhe tash është krijuar përsëri një ngërç politik që organi i vetëm që nga aspekti tekniko-operativ që është përgjegjës për zgjedhje Komisioni Shtetënor Zgjedhor, ai edhe pas si tha se ka kushtet tash kohëve të fundit i drejtohet kryetarit të parlamentit se duhet bëhet ndryshime në kodin zgjedhor. Po, ne do të ndalim edhe në punën e komisionit. Dhe prandaj në këto tre dimensione është çështja zgjedhor. Profesor, gjithnjë kur po flasim për krizën politike në Maqedoni, gjithnjë po përmendet të marrëveshja e Prizhinës. A ka arritën ai nivel i pjekurisë të politikbërjes në vendin tonë që së paku marrëveshjet që nënshkruhen nga të gjithë pjesëmarrësit në ato takime, në ato bisedime dhe të respektohen deri në fund. Deri më tani praktika tregoi se marrëveshja nuk respektohet apo interpretohet ashtu se sikujt i konvenon. Fillimisht marrëveshja e Prizhinës ishte një fryt i unifikimit të katër subjekteve më me relevancë politike në Maqedoni, pra VMRO-s, LSDM-s, PDSH-s dhe Bashkimit Demokratik për Integrim. Ne menduam se me marrëveshjen e Prizhinës Maqedonia do të merr kahjen e durë të zhbllokimit të krizës. Po megjithatë pasuan reagimet të presidentit Ivanov me abulacionin që e bëri ndaj 47 personave, kjo e thelloi hendekun ende më shumë. Shpërbërja e parlamentit në këtë rast, pas shpërbërjes së parlamentit reagoi si thash presidenti Ivanov, edhe më tutje e thelloi krizën në Maqedoni. Shtekdaljen nga kjo krizë, unë shoh vetëm me sërish ulja e katër liderve politik. Për ta thirë një seancë konstituive të parlamentit. Edhe pse VMRO-ja, si që tha profesori, më veç futet në fushatë zgjedhore e vetme, gjë që kjo e ende më shumë në Maqedoni e thellon krizën politike. Dhe se kriza politike, flas në aspektin të unifikimit faktorit politik shqiptar. Nëse
Vëmëroja mendon se vetëm me këtë nuancë të politikës që ka fillu, atër Maqedonia shkon ende në një krizë më thellë, që kriza, unë mendoj që edhe me lehtësimin e faktorit ndërkombëtar, që pretendon me lehtësu situatën politike në Maqedoni, unë nuk shoh ndonjë zgjidhje brenda një kohezioni të shkurt këtu në Maqedoni. Por shkak se duhet një kohë, një periudhë për të pastrimi i listave zgjedhore, pastaj që në mbrëmë thanë edhe 150.000 që kanë të drejtë vote, nuk janë në lista, duhet futën lista, kjo ta flasim realen merë shumë ko në Maqedoni për gjithë shtekdalje nga kriza aktuale që gjindim i ne. Profesor, në qka mbështetet kokë forësia dhe mëronë që e vetëmja të dalë në garë për zgjedhje, këto zgjedhje, pa pjesë marës të tjerë? A mund të jetë kjo dhe një strategji e partisë, apo një lojë për të fituar diçka dhe më tepër nga ndonjë marrëveshje eventuale e re? Unë me kompetencë mund të them vetëm një gjë, se VMRO DPMN është një parti e etabluar, pas asaj që ndronë një numër i konsiderueshëm i profesionistëve, i personave të cilët kanë njohuri të hatashme nga politikë bërja. Nuk është fjala për ndonjë kokëfortësi, çdo gjë është çështje interpretimi. Më parë parashtruat pyetjen a kthehet Maqedonia një hap prapa, bën një hap prapa. Askush partive tjera nuk u ka pamundësuar daljen në zgjedhje. Është fjala për matematikë. Se cila parti politike bën matematikat e veta. Shpërbërja e parlamentit. Ajo ishte një akt i katër partive më të mëdhaja politike, por edhe disa partive të vogla, di partive të vogla në qoftë se nuk e kam gabim. Kështu që, pse partit politike, të cilët kanë përfaqësuesit e tyre në Komisionin Qendror Zgjedhor, i kanë pas informacionet në kohë, se nuk mundën të përmbushën të gjitha kriteriumet e marveshës të përzhinus, ata votuan shpërbërjen e parlamentit. Pa kur farë problemi, ka mund që të formohet një shumic tjetër parlamentare dhe të prolongohen zgjedhjet edhe për pak kohë. Këtu parashtrohet një pyetje esenciale. Në qoftë se bëhet prolongimi i zgjedhjeve për 5 muaj, një vit, a do të përfundon kriza politike? Unë jam i mendimit se kriza politike mund të thellohet ende më shumë, nga shkaku se duhet shiquar ku qëndrojnë rënjët e krizës politike. Analistët e shumët në Maqedoni, krizën politike e ndërlidhin me garniturën e fundit qeverisëse, dhe për çdo gjë, si pas tyre, është fajtor koalicioni VMRO-DPMN BDI, që ajo nuk korespondon me realitetin. Rënjët e krizës duhet kërkuar shumë më lark në zgjedhjet e para parlamentare, në prishjen e marrëdhënieve ndërnacionale, në privatizimin kriminal që u bë atko dhe në pranimin e Maqedonisë me atë emrin e përkohshëm si ishte Republika Jugoslave e Maqedonisë. Pastaj kriza politike normalisht i ka ndryshuar trajtat që sot ajo mos manifestohet si krizë ndëretnike, por si një krizë intraetnike apo krizë ideologjike. Kështu që pa mos i gjetë rënjët e krizës, me siguri se nuk do të mundet të te kalohet kriza si atil. Ja, unë parashtroj një pyetje si soj. Në qoftë se për shembull nesër VMRO DPMN bojkoton zgjedhjet, çka do të ndodhë? Dhe fundi fundit, pluralizmi ka rregullat e veta dhe ata rregulla duhet të respektohen. Ndërsa ju e keni fjalën të legitimiteti, a do të jenë zgjedhjet legjitime ose nuk do të jenë legjitime. Unë një herë kam thënë se legitimiteti nuk varet nga numri i partive politike, po legitimiteti varet nga qytetarët të cilët e gëzojnë të drejtën e votës. Fundi fundit, ndoshta është strategji e VMRO-s që këta zgjedhje të jenë një plebishit. Dhe parashtrohet pyetja, në qoftë se
në zgjedhje del parafërsisht ai numër i qytetarëve me drejt vote dhe voton për VMRO-n që ka votuar në zgjedhjet e fundit. Si do ta komentojmë atë situatë të krijuar? Nga shkaku se tërë kohën aludohet se VMRO do për mëne, është ajo e cila ka bë falsifikimin e zgjedhjeve. Unë nuk mundë me kompetencë të them se VMRO do për mëne nuk ka bë falsifikim zgjedhor, po do të parashtrohet pjeqja pak më ndryshe. A thua vallë, më herët, nuk kemi pas ne falsifikime të procesit zgjedhor në Republikën e Maqedonisë. Të gjithë ne e dimë se prej zgjedhjeve të vitit 1991 e deri ta të fundit, falsifikimet, keqpërdorimet e trupit votues kanë qenë elemente ndjekse të procesit zgjedhor. Profesor, lidhen socialdemokrate, BD dhe PDSH, a i kanë përdorë të gjitha mekanizmat për të penguar për mos mbajtjen e zgjedhjeve të 5 qershorit? Jo, këte ka pengu vetëm LSDM-ja për vendimi për shpërbërjen e parlamentit ka qenë prezent dhe ka votu edhe BDI-ja. Ate e ceka edhe pak për para. Në më thënë, vendimi për shpërbërjen e parlamentit dhe shpallin e zgjedhjes 5 qershorit është bërë në parlament, është bërë me edhe BDI-ja ka qenë edhe PDSH-ja. PDSH-ja të është nuk kujtohet ka po votu, por ka pasu numrin e duhur të votave. Pra nga momenti i shpërbërjes parlamentit, e këndej, tash BDI-ja bën përpjekje, që të mund vje deri ta jo që të shtyhen zgjedhjet. Por shtyrje e zgjedhjeve dhe duhet përsëri të rikthehet në kuvent, duhet të rikthehet përsëri në parlament. Problemi tash është si të mblidhet parlamenti dhe si të shpërbohet ai vendim i sjellur dhe që mund të fillon të funksionon parlament. Këtu është edhe hendikepi tash shumë i madh rreth kësaj çështjes. Dhe këtu tash e involvën edhe gjykatën kushtetuese. Tash iniciativa në gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese është kompetente për ta nxjerrë këtë ngërçje nga se kemi problem tash nuk dihet se kush është ai i cili do ta konvokoj seancën e kuvendit. Me kushtetutë shumë e qartë është, kryetari i kuvendit. Por kryetari i kuvendit thotë se unë nuk kam të drejtë kushtetuese. Partitë politike parlamentare kanë ngrej iniciativa se dhe duhet të kryetari ta konvokoj parlament. Nuk më nërën si a kanë 20 nënshkrime, a kanë 30 nënshkrime, a kanë 50 nënshkrime, por iniciativa me nënshkrime duhet i dërgohet kryetarit parlamentit, a i cili është kompetent me kushtetutë që ta konvokoj seancën e parlamentit. Dhe kryetari i kuvendit vazhdimësi e përsërit, jo që s'du, por nuk ka mundësi kushtetuese. Dhe këtu tash, organi kompetent nga aspekti kushtetues, kushtetuta ka ingerenca me kushtetut, jo të vendos për kushtetshmërinë e vendimit, por të vendos për kompetencën, autorizimin kushtetues se kush është kompetent për ta thirë seancën e kuvendit. Në rast se nuk është kryetari i kuvendit, rast se ajo është pa, ajo se pranon, atëra mundet vetë deputetet të mblidhen në parlament dhe ta konvokojnë seancën e parlament. Më thënë, këtu kemi një ngërsh, kemi një blokim, një blokat, procedurale, institucionale, nga sekretari i parlamentit thot, unë e këte nuk mund të bëj. Aje, tash zhvillimet e fundit që bëhen, sepse një iniciativ të një partije, Trajko Veljanov, cili isha i Lidhës Demokratike Maqedone, iniciativën ati e u hudhi me një here, si jo kompetente, për arsia që është e parlamentit. Tash e një të iniciativ nërgohet nga anaj e BDI-së. Dhe unë me sa kam informata, nesër mora nënë dhe ta procesuajnë atë. Dhe atë iniciativ dhe ta pranojnë. E dini pse? Se këto, gjitha këto në lojna ka edhe lojna politike, marveshe politike. Do shta tash vëmëroja, do shta vëmëroja tash, dhe ta pranon gjykata kushtetuese, fatkesisht institucioni i cili nuk duhet jeti politizuut, duhet jeti institucion krejtësisht i profesionalizuut, i panvarur autonom, ajo nuk është organ pushteti, ajo është organ i shteti, dhe gjykata kushtetuese tash këtu,
diçka është humbë besimi edhe ndaj gjykatës kushtetuese, sepse ka treguar se është edhe kapur nga politika, respektive kapur nga vëmëroja. U tregu me vendimin që i dha mundësi edhe Ivanovit për abolimin. Dhe unë mendoj që nesër gjykata kushtetuese këtë çështje do ta pastron. Mendoj që do ta pastron. Profesor, të jemi të qartë se gjykata në mbledhjen në seancën e nesërme nuk do të diskutoj për kushtetueshmërinë, por për kompetencat se kush mund ta drejtë seancën e parlamentit. Kush ka të drejtë tash ta thirrë seancën e parlamentit. Dhe mund t'i thotë kryetarit të parlamentit mund të ta fton. Nuk ka pengesë kushtetuese. Nëse edhe më të qetash, këtu ka edhe diçka. Parlamenti është organi më i lartë përfaqësues. Parlamenti është edhe mbi kryetarin e parlamentit. Parlamentin e përbëjnë deputetët. Deputetët kanë legitimitet. Parlamenti është organ kolegial. Në rast se parlamenti ka kforum, deputetët e kanë mandatin. Deputetët nuk është marrë mandati. Jo marrë funksioni parlamentit me shpërbërjen. Por në rast se tash, si sa e cekë edhe profesori e tempë për para, në rast se tash, kemi mbi 62 deputet të cilët kërkojnë që të fillon të funksionon parlamenti, dhe në rast se 62 deputet duke parë se kryetari i parlamentit nuk e merr parasysh iniciativën e këtyre deputetëve me shkrim, ato mund të mlidhen në parlament, ato e kanë të drejtën atyre, kanë legjitimitet, kanë mandat, se mandati atyre është zgjat djerd në verifikimin e mandatit të arshëm deputetëve të arshëm, dhe po që në seancë parlamentare futen 63, 64 deputet, por rastin konkret 62 deputet, atyre se ato mundet edhe të zhvillojnë seancë parlamentare. Ndoshta, gjykata kushtetuese, rase vëmëroja të regon kokëforci me çdo kush që nuk kemi të konvokoj seancë kryetari i parlamentit, sepse ajo është i vëmëros, atërës një koment interpretimi gjykatës kushtetuese mund të jetë që deputetet mund të futen në parlament dhe ta fillojnë seancën parlamentare dhe ta rikthejnë funksionimin e parlamentit, ta anulojnë, abrogojnë vendimin për shpërbërjen dhe të fillon funksionin. Po çka nëse kjo procedurë kontestohet nga VMRO-DPMN, nga deputetët e VMRO-DPMN-s? Atëre kanë të drejtë ata ta kontestojnë vendimin më të ri që nëse eventualisht merret? Po jo rastësisht. Është pak një lojë si në... Jo rastësisht thash se te kalimi i krizës politike në vend mund të bëhet vetëm me mjete politike. Ata mjete politike nënkuptojnë tolerancën, ata mjete politike nënkuptojnë një qasje pozitive dhe gjitha saj që ndodhë, ata mjete politike në instancë të fundit nënkuptojnë edhe përgjithsinë ndë shtetit. Mua nuk më mërë mendja se VMRO DPMN është një parti aqë e papërgjithshme ndë shtetit të vetë. Këtu kemi të bëjmë më shumë për teke, për inate, se kush ka të drejtë e kush ka më pak të drejtë. Por duhet thënë qartë se çmimin e paguajmë ne, qytetarët e rëndomt. Në qoftë se për shembull, VMRO vazhdon me inatet e veta, atëherë kriza do të zgjasë edhe një kohë shumë të gjatë që do të reflekton negativisht pikës pari për qytetarët e Republikës e Maqedonisë, e më pastaj edhe për shtetin si institucion. Profesor, gjithsesi dhe profesori më herët të ceku se përgjithësia nuk mund t'i bie vetëm një garniture politike të tashme, por kriza ka zona fillat e veta, po marë në përgjithësi, po përqëndrojmë në krizën aktuale. Si e luti rolin opozita shqiptare në përgjithësi, si ajo parlamentare, po edhe partit opozitare shqiptare. U përdorën të gjitha mekanizmat, u dha maksimumi për të kalimin e kësaj krize, apo si cili tynte nga... Nëse marim partit jashtë parlamentare, aty shifet total që ata kanë nuk kanë do një koordinim. Se cili në të rafshin e vetë, mendon se ka mirë, nuk janë të strukturum. Kjo është që mës te përmi këta nuk mund të rimarin vete në skenën politike, dhe se atyne ju duhet shumë kohë, fillimisht ata duhet të gjenë barësin, cili është barësi kryesor i partive jashtë parlamentare, nëse tentojnë me kriju një blok. Ata ditëve të fundit, jemi dëshmitar gjithë, e patën edhe një protest këtu
Mirë po, ajo protest më tepër i gjason të liderizmit se sa për ta zgjedh krizën ose për të dhënë një impuls për zgjidhjet krizës. Nëse e marim Partinë Demokratike Shqiptare, ajo ishte bashk, edhe me Bashkimin Demokratik për Integrim, edhe me dy subjektet të blokut Maqedon, ishte shumë konstruktive në marrëdhënien e Përzhinës, gjitha pika që kanë dalë i kanë mbështet, si pas gjitha gjasave, në bas të informacioneve që kam kështu në përgjithsi, tek ata ekziston një koordinim i mirëfillt për ta zhbloku situatën momentale që është në Maqedoni. Profesor, jo për ta luajtur rolin e avokatit mbrojtës të partive opozitare, jashtë parlamentare, shqiptare, mirë po, këtu ne kemi me të vërtet me ndodhi, me ngjarje që edhe partit me përvoja dhe me stan shumë të ma, po balafaqohen me të panjohura, dhe është fati ndoshta i tyre se mund në këtë ko dole në skenën politike, kur Maqedonia po përjeton një prej krizave më të thella politike që nga mvetësimi i saj. Tek ata e përmenda dhe më herët, tek ata kush është bardhë si tyne? Cila është oferta politike kundrejt tyne dy subjekteve momentale, të Bashkimi Demokratik për Integrim edhe Partisë Demokratike Shqiptare? Cila është oferta për dalje nga kriza edhe çka i ofrojnë elektoratit shqiptar? Kanë ofertë konkrete? Dalojnë prej Bashkimi Demokratik për Integrim ose prej Partisë Demokratike Shqiptare? Një pjesë e tyne është shkput nga PDSH-ja dhe ende vetën se në gjenë, në teren. Kjo tjetra, me antë protestave, me antë demonstratave, nuk mund të matët numri se unë e ka marrë një pjesë në mbështetje të elektoratit, shembull të Bashkimit Demokratik për Integrim, ose të Partisë Demokratike Shqiptare. Duhet në këto momente të vështira, si për blokun politik Maqedon, edhe për blokun politik shqiptar, shqiptarve ju duhet një unifikim. Profesor, si u menaxhua kriza nga dy partitë më të mëdha shqiptare, BD dhe PDSH? Mund të jepet edhe një maksimum më i madh? Mundet, edhe unë besoj, kam besim që këta dyja do të koordinohen shumë mirë, se ndaj mendimin tim, kriza në Maqedoni thellohet ende më shumë. VMR-ja do të delë në zgjedhje. Ende më shumë do të shkon Maqedonia drejt thellimit të krizës. Kriza aktuale do të monitorohet apo do të drejtohet edhe nga faktori ndërkombëtar që do të jetë shumë ende më fleksibil në detyrat që do të cakton emisari gjerman. Mirë po, unë ndaj mendimin që ne shqiptarët në këto momente nuk na duhen as protesta, nuk na duhen as demonstrata. Neve na duhet qëndrueshmëri, bashkëpunim të ndërsjellët politik. I nxjerrët sot 10.000, 15.000, 20.000 në rrugë. Okej, çka zgjidhe? Çfarë oferte i dhahet popullit kundrejt dy subjekteve politike? I kthehemi sërish në mbledhjes aq të pritur të gjykatës kushtetuese, ku me siguri situata do të jetë pak më e qartë. Por kjo që gjatë ditës së sotme ishte në opinion shumë domethënë se ishte vlerësimi varësisht i profesorëve, ekspertëve juridik. Disa e quajtën edhe vlerësim se vlerësohet moshtira e kuvendit edhe si antikushtetues. Disa ekspertë dolën me vlerësim se gjykata nuk ka të drejtë të diskutoj për këtë. Bëhet fjalë për se nga cila provjencë politike vinë edhe ekspertët juridik, apo me të vërtet bëhet për shpjegime të mirëfillta juridike? E, për këtu është ajo hutia që e përmendëm në fillim të kësaj situatën nga aspekti institucional, nga aspekti kushtetues, nga aspekti procedurave të çështjes. Shiqoni, tjetër është çështja se është humbur besimin në gjykatën kushtetuese. Është humbur besimin në gjykatën kushtetuese si institucion më i lartë i shtetit, i cili ka të bënë me zbatueshmërinë e kushtetutës, rrugën e parimit të kushtetshmërisë. Dhe ajo me atë që bëni me abrogimin e një pjese të ligjit për faljes dhe i dha autorizimet të pakufizuara kryetarit të shtetit të shkonin në abolim dhe që fatkeqësisht atë edhe realizoi. Dhe dita kur hudhi edhe iniciativën e të Lidhjes Demokratike të Maqedonisë si të jo kompetente. Të shpallë mos kushtueshmërinë ose jo kushtueshmërinë e vendimit për shpërbërjen e parlamentit. Dhe tash e ceka edhe për pak për para. Jo rastisht BDI-ja bën iniciativën në gjykatën kushtetuese, që gjykata kushtetuese tash përveç që të konstatoj kushtueshmërin apo ligjshmërinë e vendimeve, ka të drejtë si institucion më i lartë në këtë drejtim
të zgjith edhe konfliktet rreth autorizimeve kushtetuese, kompetencave që kanë institucionet e tyre në veprimtarinë e atyre organeve, në rastin konkret edhe të parlamentit. Megjithëse tash kryetari i parlamentit nuk konvokon seancën parlamentare, dhe thotë se nuk kam bazë kushtetuese, partitë opozitare tash edhe BDI-ja që u bashkangjitur, thonë se ne kërkojmë nga kryetari i parlamentit që të thirret seanca parlamentare, dhe kjo tash është çështje që duhet vendosur gjykata kushtetuese. Ajo tash duhet ta zgjidh këtë huti nga aspekti i autorizimit. Dhe duhet bjerë vendim. Ka të drejtë kushtetuese kryetari i parlamentit ta ftoj seancën parlamentare, ose s'ka të drejtë ta ftoj seancën parlamentare. Pra tash gjykata kushtetuese me kërkesën edhe iniciativën që çon BDI-ja nuk do të mirret me rreth çështjes së zhvlefsimit ose shfuqizimit të vendimit për shpërbërje, por dhe mirët me qëshën se a ka baza kushtetuese të thirrë seanca, ku vendja s'ka. Dhe shqyqoni dhe këtu është një element shumë i rëndësishëm. Këto janë zgjedhje të parakoshme, nuk janë zgjedhje të jashtëzakonshme, janë zgjedhje të parakoshme. Dhe nuk është një lloj sikur të zgjedhjet e parakoshme dhe të zgjedhjet e rregullta. Të zgjedhjet e rregullta këtu kemi afate kushtetuese, afate ligjore. Që duhet të respektohen. Afati duhet të respektohen. Aty është ipso iure. Aty është fuqia e kushtetutës dhe ligjeve. Këtu jo. Këtu kemi çështje politike, marrëveshje politike, se si të dilet nga kriza. Dhe parlamenti ka mandat. Dhe unë nga këndvështrimi jem, nuk shoh pengesë. Nuk shoh pengesë që të thirret seanca parlamentare dhe tash përbëj, tash vlesoj vendimi për mbajtjen e zgjedhjeve. Në rrasë se këtu përsëri atë që tha dhe profesori, këtu kënë kërsh më shumë të mund të zgjedhin marveshët politike, mjetët politike, se sa ato juridike që janë. Dhe në tashë, në të rrasë se BMR-ja edhe BDI-ja kanë një marveshë, se tashë BMR-ja dhe Trajko Veljanovski nuk di si dalën nga situata, se vazhdimisht ka thënë s'kam drejt, s'kam drejt, edhe tashë le të vendosë gjykata kushtetuese. Në rast se janë dhënë sinjale gjykatës kushtetuese, ai ka 9 anëtar, por nëse 5, 4 dihet se nuk e majnë atë opsion, dhe në rast se gjykata kushtetuese e ka sinjalin nga partitë politike që me të vërtetë nuk do të marrë zgjedhje dhe do duhet të kthehen në parlament nga trusnia e faktorit ndërkombëtar, gjykata kushtetuese do të vendosë jo për shpallën jo kushtetuese të vendimit për shpërbërjen, pra është njësaj vendim nuk ka që ka ta shpallët i përbërjen, dhe vendim asil në parlament, por dhe të vendos për autorizime që nuk ka penges kushtetuese që të ftohet për parlamentin. Rase parlamentin, atërës nuk ka penges, kryetari parlamentit është obliguar të ftoj seancën parlamentare, dhe në seancë parlamentare, pastaj dhe të zhvillohet debati rreth këtij. Profesor, ka boshllëke, ka mangësi në kodin zgjedhor, se nuk janë parashikuar situatat e këtilla, po kjo për herë të parë po ndodhi ndoshta asnjëherë më. Normalisht se ka zbrastina kodi zgjedhor, me gjitha të ajo është një gjë shumë normale, nga shkaku se nuk ka kod zgjedhor ideal. Situatat të ndjashme nuk hasen në praktikat e shteteve tjera, për ne kjo situatë, kjo gjendje është befasuese, por ajo nuk do të thotë se nuk ka zgjedhje, në qoftë se ekziston vullneti i mirë. Kur është në pjeqe regulativa zgjedhore, partitë politike këm gullin në dy çështje, pastrimi listave zgjedhore dhe normalisht ligji për mediat, në rrasë nuk e kam gabim. Por të parashtrojmë pyetjen, pse partitë politike nuk treguan kurfar interesimi për modelin zgjedhor. Kjo është shumë e rëndësishme për demokratizimin e Maqedonisë. Nga kjo mund të konkludojmë se partitë politike në Republikën e Maqedonisë ndaj zgjedhjeve kanë qasje instrumentaliste. Dhe më thonë, për partitë politike zgjedhjet janë vetëm mjet për marrjen dhe ushtrimin e pushtetit shtetëror. Duhet që të ndrojnë qasjen instrumentaliste dhe të kenë një qasje funksionaliste që nuk kupton krijimin e një baraspeshe në shoqëri, të një ekuilibrimi ose ndryshe thënur që do të kishte mundësuar ndërtimin e kapaciteteve demokratike,
kur do të ekzistojnë kapacitetet demokratike, të jeni të sigurt se kriza të këtilla nuk do të ketë. Edhe njëherë parashtrohet pyetja, pse për shembull vetëm në 2-3 raste partitë opozitare përmendën ndryshimet e modelit zgjedhor dhe ajo çështje më u bë e vdekur. Kur sot e keni fjalën nga 6 njësi të bëhet Maqedonia një njësi, ishte edhe kjo një prej propozime, po sikur në rregull, jo. Për shembull, prej modelit të listave të kalohet për shembull në një model tjetër. Ekzistojnë më tepër varianta të sistemit proporcional. Ja, për shembull me lista të hapur ose me lista të lira, siç është në sistemin politik të Zvicrës. Mua, në qoftë se mbaj mend, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Rick Perry, kur bisedoheshte pas zgjedhjeve të vitit 2011 në lidhje me rregullativen zgjedhore dhe modelin zgjedhor, ai u shpreh se për Maqedoninë duhet një model zgjedhor ku në qendër të vëmendjes do të jetë qytetari si votues. Domethënë një model zgjedhor i cili në një farloj mënyre do t'i kishte kufizuar tendencat lidereske dhe tendencat oligarkike brenda për mbrenda partive politike. Dhe çka ndodhi në Maqedoni? U tubuan 4 lider partive politike, edhe një ndërkombëtar, që unë nuk dishoj se ka qenë qëllim mirë dhe se është ekspert, dhe vendosën në emër të qytetarëve të Republikës së Maqedonisë. Ja, unë do t'ju tregoj juve 2-3 shembuj. Në Mbretërinë e Bashkuar, në Britaninë e Madhe, në vitin 2011, në maj, në qoftë se nuk e kam gabim, u ndërmor një iniciativ që të ndrohet modeli zgjedhor. Prej modelit i pari fiton postin në vota alternative, ashtu siç praktikohet për zgjedhjet parlamentare në dhomën e ulët të parlamentit të Australisë. Për këtë çështje u mbajt një referendum dhe qytetarët e Britanisë së Madhe vendosen edhe më të tjetë të praktikohet pa i model zgjedhor. Ose për shembull në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, presidenti Clinton vendosi që ta emëron si zëvendës prokurore një zonjë, nuk më kujtohet për momentin emri, e cila në ndërkohë, si shkencëtare, shkruajti diçka për përparësit e sistemit proporcional. Presidenti Clinton atë e vlerësoi si një diçka që është e papranueshme për demokracinë dhe nuk e bëni emrimin në postin që e kishte planifikuar. Çka do thotë? Se modeli zgjedhor është pa aq i rëndësishëm, bile edhe më shumë i rëndësishëm, se pastrimi i listave zgjedhore dhe të gjitha ata tjera që në kupton të marveshja. Kushtet për Maqedoninë që mund të bisedot lishëm edhe për modelet e zgjedhore? Apo do kushtet, do një kushtet, ko... kushtet kanë ekzistuar që moti. Dhe t'i kthejmë pak çështjes që e dabëtoi profesori pak më parë në lidhje me partitë politike dhe zgjedhjet në përgjithësi. A kanë për shembull partitë jashtë parlamentare ofertë ose jo? Ata do ta tregojnë gjatë fushatës zgjedhore, kanë ose nuk kanë. Kjo është një çështje tjetër që nuk duhet diskutuar. Por sa u takon zgjedhjeve që tani e përdorin termin kredibil, një term ose të besueshme që në fjalorin shkencor nuk ekziston, po ja. Edhe ne ta pranojmë si ta atill, për të pas zgjedhje të besueshme, atëherë duhet së paku të ekzistojnë tre parakushte, të plotësohen tre parakushte. Një, garat. Do me thamë që mundësohet subjekteve që të bëjnë gara. E dyta, votuesit të shprehen lirshëm për opcionin që ata e preferojnë, dhe e treta, që është ndoshta me një rëndësi më të madhe, subjektet garuese të kenë mundësi të barabarta. Çka nën kuptojnë mundësi të barabarta? Para se gjithash aspekti financiar. A mundet për shembull një parti e vogël e posa formuar të disponon me finansa sa një parti e etabluar? Dhe parashtrohet pyetja, prej nga ato para, cili nga liderët partijak i ka shit delet e babait të tij për fushatën zgjedhore? Domethënë, në mënyrë të tërthort, ata janë para përsëri të marura nga xhepi i qytetarëve të rëndom.
Në qoftë se njëri nga ta, këta tre parakushte nuk plotësohet, atëherë ne nuk mund të flasim për zgjedhje të besueshme. Kush i ka shpallë zgjedhjet e besueshme? Dhe të përfundoj, ta rumbullakoj. Ju jeni gazetar dhe e dini pa aq mirë sa unë, se zgjedhjet janë shpallë të besueshme, të pranueshme, legjitime, thoni si të keni qejf, vetëm atëherë, kur ka dalë para kamerave televizive, ndo njeri nga ambasadat, ndo një përfaqësues i ambasadave më të mëdha në Maqedoni, dhe ka thënë se zgjedhjet janë të pranueshme, me disa anomali, dobësi, vërejtje të cilët duhet të kalon. Do me thonë, ne asnjëherë nuk e kemi ditë cilët janë zgjedhje demokratike, a kanë qenë zgjedhje demokratike ose nuk kanë qenë zgjedhje demokratike. Për ne zgjedhje demokratike kanë qenë vetëm ata zgjedhje që nuk kanë nënkuptuar ndonjë incident. Po të gjithë jemi pjesëmarrës në zgjedhje. Qytetari rëndom pas përfundimit të afatit për votim, mendoj të kohës për votim, se cili ka frimuar lirshëm dhe ka thonë, shiqir zoti, nuk pat të vrarë, nuk pat të lënduar. E ata janë zgjedhje demokratike. Për cilës zgjedhje demokratike jemi duke biseduar ne, ose zgjedhje kredibile? Zgjedhje kredibile, zgjedhje të besueshme, të këtila ose të atila, ku në vend votime qëndrojnë policë të armatosur, ajo është demokracia. Ne duhet të themi shkurt edhe shqip, se në Maqedoni nuk është shënuar ende shkronja D. Ne nuk kemi sundim të popullit, ne kemi sundim të partive politike. Demokracia është zavendësuar me partiokrati dhe si të tekalohen këta situata. Ajo nuk është një punë e lehtë dhe për këtë çështje nuk mundën të diskutojnë. Të gjithë ata persona të cilët kanë dëshirë të dalin përpara kamerave televizive. Thjesht për disa çështje nuk jepet mendimi im, mendimi juaj. Duhet të hudhen në tavolinë fakte dhe argumente. Normalisht se ky emision është i limituar, është i limituar dhe ne nuk mund të shpalosim argumente dhe fakte, po me siguri se ndoshta edhe dikush tjetër do të shton diçka dhe më në fund do të dalim me një ide të rumbullakuar. Po, urdhëroni profesor. Rasti më lejon 2 minuta të ndërlidhem me tema e profesorit Temi, që është një temë shumë interesante. Në fakt aty është gjeneza e problemit. Neve institucionin më të lartë përfaqësues të popullit e kemi të partizuar. Nga se nuk kemi demokraci qytetare, kemi demokraci partijake. E dini pse? Se sistemi zgjedhor tek ne. Qytetarët nuk votojnë përfaqësuesit e tyre, por votojnë partinë politike. A partia politike cakton se kush do të jetë përfaqësuesi i partisë në parlament? Qytetarët votojnë si mbyllës, votojnë partinë dhe liderin. A partia vendos se kush do të jenë deputet në parlament? Dhe ato që i vendos, ato janë ushtarët partisë. Dhe ato detyrimisht në parti më mbrojnë interesin e partisë politike, jo interesin e qytetarëve. Sepse ne kemi fakte dhe raste plot, do të jesh në listë për deputet, po në shkruaj deklaratën që do të përmbash urdhave të partisë. Dhe jo rastisht tash ne kemi këtë krizë parlamentare, ne kemi parlament partijak, nuk kemi parlament qytetar. Partitë politike, detyrimisht në Maqedoni si duhet, po jo vetëm Maqedonisë, disa shtete rreth nesh veç e aplikojnë, në Kosova për shembull sistem proporcional me listat hapura. Maqedoni si duhet të kemi sistem të hapur, mandat të lirë, jo mandat të lidhur për partisë politike, por mandat të lidhur për qytetarët. Në rregull, këtu unë jam dakord që me të vërtet duhet ndoshta edhe ndryshimi i modeleve zonë, por Maqedonia para se gjithash duhet të ta tekalon me këtë krizë që tani po ballafaqohet. Kisha një pyetje të përgjithshme se si e vlerësoni punën e komisionit të shtetëror zgjedhor në tejkalimin e krizës? Edhe ata disa herë u prononcuan se për herë të parë përballen me ndodhi të tilla se vetëm një parti dorëzon listat e kandidatëve. U arsyetuan me se ata e respektojnë ligjin dhe çdo në bazë të ligjit veprojnë. Mundesh të KSZ edhe ndryshe të vepron në këtë situatë të krijuar? Shiqoni, KSZ-ja është organ profesional, është organ tekniko-operativ, nuk është organ politik. Dhe nuk mund të marrë vendime politike. Vendimet politike i marrin partitë politike. Dhe KSZ-ja, që patëm një risi tash, bom, bas marveshës për zinus,
që të qenë edhe tre antarë, duke përfshirë këto kryetarin, nën kryetarin dhe një antarë, të jenë profesionalist, jonë nga provincienzat partijake, por të jenë krejtësisht të pavarur, dhe tjerë të jenë antarë të partive politike që i përpasohë. Që për mendimin tim atë është gabim. Do është e gjithë që jenë antarët. Dhe shifni ka pas menda Komisionit që shtetënore zhëdhorë, ka pasur Baticës Batica, mos marveshe, leshon opozitas, leshon opozita, mos marveshet në mes partive politike. Që ndikon politika? Po ndikon politika, shumë qarë që ndikon politika. Dhe tash, s'ka që ka bën Komisionit shtetënore zhëdhorë. Komisionit shtetënore zhëdhorë, nga momenti që shpërbohet parlamenti, dhe kryetari parlamentit ja leshon vendimin, Komisioni Shtetënore Zgjedhore ai duhet ta udhëheqë ta kryej punën e tij. Dhe ai filloi me punën e tij. Por përsëri Komisioni Shtetënore Zgjedhore tash me këtë që bëri se duhet të ketë ndryshime në kodin zgjedhor, edhe aty ku ka shkelje ligji, në atë që cekëm disproporcioni i numrit të votuesve në përgjithësi zgjedhore, mbi 5 dhe ndër 5%, dhe këto janë vërejtjet Komisionit Shtetënor Zgjedhor që kanë të bëjnë me çështjen e ligjshmërisë dhe kërkon që kryetari i vendit të ftoj parlamentin dhe të bëjë ndryshime, kjo është një punë e madhe që e bën Komisioni Shtetënor Zgjedhor. Dhe mendoj se këtu Komisioni Shtetënor Zgjedhor bën një hap të mirë, hap të rëndësishëm, që tash ajo në mënyrë indirekte thotë se nuk kemi kushte për të mbajtur zgjedhjet në pesë qershor. Dhe unë mendoj se ki veprim që bën, kjo është një potes e mirë i Komisionit Shtetënor Zgjedhor. Që më thënë, ndimon asaj që të mund të rikthehet parlamentit në gjendjen funksionale dhe të shtihet zgjedhjet. Pra, këtu stoikisht ka qëndruar edhe kryetari i Komisionit Shtetënor Zgjedhor, i cili ka ditur që shpeshherë që të tash shumë normale se thotë se ajo është një LSDM-s. Tjetëri i cili është në kryetar është i BDI-s, kur varësisht për asaj, por përsëri ka ndikim politika brenda. Tu pa që e rekom të akys vetëm profesorin nga përvoja dhe praktikat e shteteve tjera, KSZ duhet të jetë krye këput trup profesionist dhe pa ndikim të politikës? Pa jo shumë normale që duhet të jetë, me gjithate unë vetëm edhe diçka të shtoj. Unë kam bindjen se KSZ-ja nuk e ka kry punën e vete, asë në kuptimin profesionale, asë në kuptimin moral, nga shkaku se ata së paku për opinionin kanë dhënë informata permanente tërë kohën, kanë thënë se punët ecin nga në bara, se bëhet pastrimi i listave zgjedhore, se do t'ja dalin në afatin e parapar t'i kryin të gjitha punët, dhe tani, kur e panë se kriza kulmoi, kanë filluar që ti ndryshojnë qëndrimet e tyre. Që është ndoshta edhe me keqja se në atë komision kemi përfaqësues të katër partive më të mëdha, edhe ata tjerë të cilët ja i respektojmë si ekspert, ata është dash të jenë shumë sy qel nga shkaku se nga një ranë janë edhe të stimuluar, ata nuk janë argatë, ata janë persona të paguar, nga ana tjetër përgjegjësia e tyre ndaj shtetit dhe ndaj qytetarëve është tepër e madhe me atë që e tha profesor Zemriu, se prej momentit kur shpallen zgjedhjet, Komisioni Qendror Zgjedhor është një organ shumë domethënës dhe shumë çka varet nga qëndrimet e tyre, sa janë qëndrimet parimore. Në sistemet të avancuara politike, normalisht se nuk ballafaqohemi me problemet kësaj natyre, por ajo nuk do të thotë se atje nuk ka edhe keqpërdorime të procesit zgjedhor. Në qoftë se për shembull i referohemi njërit nga njohësit më të mirë të partive politike, Max Weberit, ai thotë se partitë politike për të erë në pushtet, ata i përdorin të gjitha metodat duke filluar prej blerës së votave, prej vjedhjes, prej keqpërdorimeve të procesit zgjedhor kështu me radhë, e derisa për shembull një gjerman ka konstatuar diçka të tillë, ose për shembull në qoftë se i referohemi Sartorit, i cili thotë se sistemi zgjedhor është mjeti më manipulativ legal. Atëherë unë nuk di
se çka duhet shtuar. Po fundi fundit, si funksionon sistemi politik i Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Bosat, maqeneria partijake, çdo kund vota edhe shitet edhe blehet, dhe nuk është ajo problem. Komisioni zgjedhor nuk mundet të ndjek këta situata. Komisioni qendror zgjedhor duhet ta kryjë punën e vete. Ata duhet të jenë profesionista, duhet thjesht të qendrojnë më lark politikës ditore, edhe bile edhe ata të cilët janë partijakisht të ngjyrosur, nga shkaku se mbi ta një përgjithësi, për momentet të saktuar ajo mund të jetë përgjithësi historike. Unë nuk mund të them se Komisioni Qendror Zgjedhor mund të rehabilitohet me disa iniciativa, me disa aktivitetet kohës së fundit, ku ja në mënyrë të tërthort, për ndoshta edhe në mënyrë të drejt për drejt, konstatojnë se janë ndoshta nuk janë përmbushtë të gjitha kushtet për zgjedhje. Profesor, në blokun përfundimtar të emisionit, ku zdomen se do të përqendrohemi më tepër në rolin dhe rëndësinë e faktorit ndërkombëtar në dekalimin e krizës politike në Maqedoni. Sot për së dyti apo për së treti herë nga Brukseli erdhi sërish porosia, edhe pse profesori thot për kredibilitet nuk do të flet, po thot se nëse eventualisht këto zgjedhje do të përfundojnë vetëm me një parti garuese në zgjedhje, ajo qeveri nuk do të jetë kredibile për Brukselin. Vis-a-vis kësaj, dua të them se ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Beli, i BE-s, Oraf, pothuaj se tankon kanë qenë të angazhuar në dhënjën e ndihmës primare për të kalimin e krizës, jo më tepër se një javë, këtyre dy ambasadorëve ju bashkangjit edhe i dërguar i posaçëm i Gjermanisë, Johannes Handel. A mendoni se ky që ka kështu në numër, në sasi e faktorit ndërkombëtar, do të ndihmon që kriza më lehtë të tejkalohet? Ndaj mendimin që kriza në Maqedoni do të thellohet ende më shumë. Mirë po, ndërmjetësuesin ndërkombëtar ende shumë më fuqishëm do flasin, do japin detyrat konkrete katërshit politik në Maqedoni. Dhe më primare, më e rëndësishme është që nëpërmjet faktorit ndërkombëtar parlamenti do të mblidhet. Vëmëroja do të shkon në zgjedhje më 5 qëshor, zgjedhjet nuk do jenë kredibile, dhe ndaj mendimin që prezenca e faktorit ndërkombëtar do të jetë ende më e fuqishme, dhe detyrat konkrete që jep faktorit ndërkombëtar, përderisa këta katër lider politik nuk u morën vesh në krye me Vëmëron, tash mendoj që faktorit ndërkombëtar do të kanalizon daljen nga kriza, edhe pse kriza ndaj mendimin që nuk do të përfundon shumë shpejt në Maqedoni. Do shkon edhe një kohë gjatë, po me gjithat epilogu do jetë në favor të qytetarit, jo në favor të subjektit politik. Profesor, është paralajmëruar edhe vizita e zëvendës sekretarit Amerikan për çështje evropiane, Hoyt Lee, që do të vjenë në Shkup. Si e vlerësoni, si e shpjegoni këtë kyçje të Berlinit, të Washingtonit, drejt për drejt ka arrit kriza, kulminacionin, që duhet pa tjetër... Këtë një ndikim ka që të matë të faktorit ndërkombëtar? Me që a mund situata të delë edhe nga kontrolë? Unë kam besim në ndikimin e faktorit ndërkombëtar. Hoyt Lee dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës më së shumti janë të interesuar që ta shpëtojnë prokurorinë speciale dhe t'i japin prokurorisë speciale mundësinë që ta bëjë punën e saj. Më thënë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Beli, janë më së shumti të interesuar tek gjykata prokuroria speciale. Kërkojnë të dalin krimet, inkriminizimet të ndryshme që kanë qenë në sipërfaqe dhe të shkonin në rrugë ligjore të zbulohet zbardhë ato çështje. Ktu është esenca. Dhe këtë presioni më të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka qenë që me vendimin e abolimit që bëni gjykata kushtetuese abrogimin ligj dhe që ju dha kryetarit hapi ditë ka qenë edhe prokurorin speciale, se pra ti ka qenë edhe qëllimi, por këtë se lejun pikrisht dhe detalisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Beli. Ndërsa në planin politik, më së shumti tash është aktiv nga Bashkimi Evropian Gjermania. Thënë, tash Gjermania është shumë
e interesume dhe është motori i bashkimit evropian për momentin, dhe ato tash janë të orientuar në krizën politike. Dhe unë mendoj se dëmëroja nuk do të shkojnë në zgjedhje, për arsye se e tha edhe profesori se nuk do të tregohet aq shumë ndaj shtetit të saj, kur e tërë bota gjithë korit diplomatike, bashkimi evropian është në baj atash, dhe jo rastisht është kjo çështja e gjykatës kushtetuese që si të tërhiqet vëmëroja në mënyrë më të lehtë që të ketë mbulesë gjykata kushtetuese. Dhe çka shtihen zgjedhjet, fillon të funksionon parlamenti, çka më ato që. Më thonë, nuk guzojmë të rrimë status quo. Nxjerrja e vendit nga kriza politike, respektive nxjerrja e vendit, ndoshta jo as më njëherë, por sanimi i pasojave, unë mendoj se në rast edhe një herë shtihen zgjedhjet, dhe në rast se fillon të funksionon parlamenti, dhe me një qeveri teknike që është tash partijake, nuk ka shpresa që mund dalim nga zgjedhjet, dhe duhet të formohet ndonjë qeveri. Unë mendoj se kjo është më hera e tretë në qoftë se shtihen zgjedhjet. Unë mendoj se tashmë janë pjekur kushtet që në parlament të krijohet një shumicë parlamentare, që të formohet një qeveri ekspertësh, qeveri neutrale, dhe e cila qeveri do të ketë një mandat prej 6 deri më 18 muaj në këtë periudhë, dhe ajo spaku t'i bëj para pregaditjet, që të mund të gjyka prokurorje speciale, që të mund të kryi punën e saj, a lusha si duhet, drejt, që të depolitizoj atë pjesë të sistemi gjyqësor që dhe të korespondoj, dhe të bashkëpunoj me prokurorje speciale, tu është pajenta, edhe këtu është njëra ndër arsyet që vëmëroja tash bën këto tetë kokë forci, sa jo tash frigohet shumë gjyqë prokurorje speciale, që shumë normale, se tash i ka landat në prokurori speciale që se procesuone dhe i vëju problemi, por unë mendoj se faktorin ndërkombëtar me maturit madhe bën presion të matur, dhe këte presion tash që e bën nga ana e SBA-s dhe me ndryshimin që u kishte dhe Gjermania, unë mendoj se Maqedonia do të shkojë drejt rrugës së Greqisë, që doli nga kriza e saj me një qeveri ekspertësh. Profesor, jo gjithë se cili mirë pret kyqen dhe ndikmën e ambasadorëve, faktorit ndërkombëtar në zgjidhjen e krizës në Maqedoni, bili bile edhe përfaqësues dhe oponent të partisë në pushtet, vëmëro DPMNE-s, dalin dhe me vlerësime se kjo është ndërhyrje në punët e brendshme të vendit. A mendoni, a vlerësoni se pa ndikmën e ndërkombëtarëve, Maqedonia do të mund të kalon këtë krizë? Me të cilën po bëhet fatshoa? Ndihma e faktorit ndërkombëtar është e mirë se ardhur dhe është shumë domethënëse. Pa ndihmën e faktorit ndërkombëtar, unë mendoj se nuk ka zgjidhje. Por, kur është në pjeqe faktorit ndërkombëtar, duhet të kemi parasysh se sa i takon Maqedonisë, tenton që të gjejë një zgjidhje, por nga ana tjetër, faktorit ndërkombëtar tenton edhe mos për hapet sindromi Maqedonisë në vëndet tjera fëtinje. Ja, për shembol, dje, filluan disa iniciativa periferiale dhe në Shqipëri, lidhe me përgjimet. E dhe gjuam intervjistën e presidentit shqiptar. Kështu që... Kështu që faktorin ndërkombëtar është shumë informuar dhe ata pa tjetër që ta lokalizojnë problemin në Maqedoni, ta te kalojnë krizën këtu, duke u atërhekur vëmëndjen edhe të gjitha shteteve tjera, jo vetëm vëmëndjen, por edhe vërreqen, se duhet vepruar në përpushmëri me standardet demokratike. Por ne asnjëherë nuk duhet harrojmë se demokracia është një proces, se demokracia mund të kuptohet në shumë mënyra, dhe ajo më e mira sa i takon demokracisë, çdo herë ne duhet t'i referohemi qëndrimit të Churchillit, i cili nuk e idealizon demokracinë, por gjithsesi edhe qëndrimit të Bernard Kriku, i cili ndoshta e ka bërë përkufizimin më të mirë deri më tani për demokracinë, kur thotë se ndoshta sot demokracia është fjala më e pakuptim në sferën e punëve publike. Kështu që faktori ndërkombëtar
detyrimisht nuk don që Maqedonia të jetë shkaktare të themi e një pranvere balkanike, nga shkaku se pranverat nga njëherë shndërohen në dimra të stërgjatur, dhe ata dimra i bëjnë telashet mëdhaja edhe botës të avansuar. Ndryshën thënur, Maqedonia është pjesë e Evropës dhe faktorin ndërkombëtar kam bajtur, mban dhe do të mbaj edhe më të tje llogari për Maqedoni, për perspektivat e Maqedonisë, dhe për mua janë shumë befasuese qëndrimet e disa kolegëve tonë, të cilët sikurse duket përjetojnë në atë që Maqedonia të jetë sankcionuar nga faktori ndërkombëtar. Kush do të sankcionohet? Elitat politike, asnjëherë. Ne, qytetarët e rëndom. Nuk e di pse më aq oreks thonë, do të shihni se çka do ndodhë nesër. Çka do të ndërmerr faktori ndërkombëtar? Të gjithë ne jemi të vetëdijshëm se faktori ndërkombëtar nuk do të mbetet, nuk do të rri, nuk do të qëndron duar kriq, por faktori ndërkombëtar të gjitha iniciativat që do të ndërmarr nesër në të ardhmen do të jenë në favor të Maqedonisë dhe në favor të qytetarëve të saj. Unë kam besim plot. Profesor, vetëm më intereson edhe opinioni juaj, mendimi juaj se nëse eventualisht ne presim shtyrjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, besoni se formimi një qeverie ekspertësh, kalimtare, të zhëruar, si ta quajmë, do të ndihmonte në zgjidhjen e problemit? Ne kemi pas edhe qeveri ta tilla në Republikën e Maqedonisë, në qoftë se nuk e kam gabim qeveria e parë, qeveria e Klusevit. Por ata qeveri, ashtu si shta profesor Zemriu, duhet të jenë jetë shkurtëra nga shkaku se humbet kuptimi i pluralizmit partijak dhe pluralizmit politik. A është e nevojshme? Çdo herë parashtrohet pyetja kush janë ata ekspertë. Përsëri do të rrotullohen gjërat rreth partijakëve, rreth partijakëve të veshur me rroba ekspertësh. Dhe unë nuk e di ata persona se sa kanë nga dishmëri për te kalimin e krizës. Dhe të shpreh edhe një mendim timin. Maqedonia ka politikan briljant, politikan të shkëlqyeshëm, por për fat keq, nuk ka edhe burë shtetës të shkëlqyeshëm. Më thanë, ne dim të bëjmë politikë, por duhet të mbajmë pak llogari edhe për shtetin, duhet të mbajmë pak llogari edhe për qytetarët e rëndomtë. Profesor, nga debati i sontëm ishit pak më pesimist nga bashkëbiseduesit si tjerë se kriza mund të zgjidhet në një afat më të shkurt kohor. Cili është mendimi juaj, anulimi i zgjidhjeve për një datë të re, formimi dhe një qeverie jo e këtij lloj, do të ndihmonte në të kalimin e problemeve? Pika e parë është puna që KCZ-ja të kryen detyrën e vetë obligative që e ka. E dyta, prolongimi i zgjedhjeve, që unë personalisht mendoj që zgjedhje këtë vit nuk do të ketë, tek vit i jashëm. Edhe ndaj mendimin që katër subjekte më me relevancë që janë në Maqedoni duhet ta marrin përgjegjësinë deri në zgjedhjet e ardhshme. Kështu sikur që e kanë filluar me negociatat e përgjinot që kanë vazhduar edhe më tutje, këta e kanë obligative se kanë dalë nga vota e qytetarit. Kam për obligim për të quajtur vendin drejt zgjedhjeve të rregullta apo të parakoshme eventuale, po unë shoh zgjedhjet krizës tek vitin ashtu. Katër subjektet më me relevancë në Maqedoni që janë të votuara nga elektorati i tyre, e kam për detyrë së bashku me faktorin ndërkombëtar që vendin ta nxjerrin nga kriza. Qeveri teknike, qeveri ekspertësh, mendoj se po hetohen plotësisht me profesorët temën që sërish do të vi njërës partjak. Po, anash, o në mes njërës partjak. Këta katër subjekte që kanë marrë votën e poplit, duhet bashkarisht me faktorin ndërkombëtar në përmjet negociatave që ta qënë vendin në zgjedhjet rregullta, qofshin ato edhe lokale dhe parlamentare bashkë, ose eventualisht ndodhë që shaku i krizës të shkohet edhe në zgjedhje presidenciale. Me apo pa dëshirën... Kështë një po, intervenim të vogël, këtu ke qeveria teknike dhe qeveria eksperte. Qeveria teknike është qeveri pa mandat. Për arsye se në momenti që shpërbohet parlamenti, qeveria është teknike deri në zgjedhje. Dhe ajo vetëm ka të bëjë me çështjen e zgjedhjeve. Në Maqedoni kemi shumë çështje tjera të cilat duhet zgjidhen.
Mirë, indirekte ndikojnë. Qeveria teknike do të thotë është qeveria e cila zgjat nga momenti i shpërbërjes deri në momentin e formimit të parlamentit të ri. Kjo është qeveria teknike. A qeveria e ekspertëve do të jetë ajo qeveria e cila gjithsesi do të ketë përkrahjen, do të ketë përkrahjen e parlamentit, se nuk mund të funksionojë nga pa parlamentin, por tash parlamenti do të zgjedhë një qeveri profesionale, por le të jetë ajo edhe nga partitë politike, por jo shumë i lidhur në pozicionet e partive politike, sepse është Maqedonia është endi vogël dhe në praktikat parlamentare qeveritë e ekspertëve e kanë këtë kuptim dhe asaj tipet një mandat. Të funksionon parlamenti dhe të ketë një përkrahje në parlamenti dhe ti sanon gjitha çështjet që sekëm ne përpara në sistemin zgjedhore, në çështjet e ndryshme të shtetit juridik, të shtetit së drejtës, në gjithësi, në prokurori, dhe thotë se kjo e ka kuptimin qeveria ekspertëve. Qeveria tekniko vetëm për të përgatitur zgjedhjet, a qeveria ekspertëve është pak më. Duke patur parasysh humbjen e besimit të qytetarëve tek institucionet, duke filluar nga institucioni president, qeveri, parlament, gjyqësi, kam filluar si më të shpeshta të bëjnë edhe sinjalet edhe në opinion të flitet edhe përmbajtjen e zgjedhjeve të përgjithshme në vitin 2017, duke filluar nga ato lokale, presidenciale dhe parlamentare. Do të ishte kjo një formë pak më e mirë për të te kaluar gjithë këtë amulli që në të cilën po gjendet Maqedonia? Gjithsesi se zgjedhjet kanë më tepër funksione. Njëri nga ata funksione është edhe eliminimi i frustracioneve. Dhe me thamë, zgjedhjet shërbejnë si një ventil që të qlirohet energia negative. Nuk ka zgjedhje të keqe në qoftë se në të njëjtën kohë organizohen edhe zgjedhje presidenciale, edhe parlamentare, edhe zgjedhje vendore. Për kundrazi, unë mendoj se do të kishte qenë një potes i qelluar. Megjithatë, unë përsëri do të them, ndërtimi i kapaciteteve demokratike është parësor. Në qoftë se ne nuk angazhohemi në atë drejtim, ne do të të kalojmë një kriz, do të futemi në një kriz tjetër. Është koha e fundit që krizave politike që themi lam të mirë. Unë nuk mendoj se ka sistem politik i cili nuk ballafaqohet me kriza, pa ata krizat e jenë të të kalueshme. Dhe tani në tërë kohën bisedojmë për mekanizmat juridik për të kalimin e krizës. Pse ne nuk kemi një qasje të themi amerikane. Kushtetuta e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka vetëm 7 nene. Megjithatë, ata 7 nene mundësojnë të kalimin e çdo krize eventuale. Ne edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kemi pas kriza të pakapërcyeshme. Ja, për shembull, gjatë periudhës së presidentit Roosevelt, për sjelljen e planit për të kalimin e krizës ekonomike 29-33, New Deal, apo? Atëherë njëri nga gjykatësit e gjykatës supreme ka bërë telashe, është dashur që të ndronë jetë ai, të emron presidenti një gjykatës tjetër dhe të kalohet kriza. Unë me të vërtet befasohem në qoftë se ne mendojmë se jemi një rast sui generis në planet dhe se krizat kanë të bëjnë vetëm me Maqedoninë. Ndërtimi i kapaciteteve për të kalimin e krizave është primarë. Dhe e gjithë energjia jonë, si qytetar, si intelektual, si institucione, duhet të jetë orientuar në atë drejtim. Profesor të nderuar, ju faleminderit që ishit pjesëmarrës në panelin e sontëm në argument, ne edhe në ditët në vazhdim jemi në pritje për çfarëdo lloj vendimi që do të merret, qoftë nga gjykata kushtetuese apo nga parlamenti apo edhe nga katër liderat e partive politike, vetëm qëllim që një herë për gjithmonë Maqedonia të fillon të ecë në rrugën e dur, në rrugën në të cilën dhe pret edhe ardhmëria e çdo qytetari të Maqedonisë. Ne patjetër edhe emisionin e radhës sot një javë 24 maj sërish në argument do të debatojmë për krizën politike, kuptohet në ndërhyrjen e kolegasime Merita Gashi. Deri atëherë ju faleminderit për vëmendjen dhe natën e mirë.